Lutja e ditës së mërkurë. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimi e lavdërimi janë vetëm për Allahun, i cili natën e bëri mbulesë, gjumin pushim dhe ditën jetesë. Vetëm për ty është falënderimi e lavdërimi. Ti më ringjalle mua nga vendi ku isha shtrirë, e sikur ti të dëshëroje, do ta kishe bërë gjumin tim të përhershëm. Gjithmonë e vazhdimisht, falënderime e lavdërime që nuk i numërojnë dot krijesat. O Zoti im, vetëm për ty është falënderimi e lavdërimi. Ti krijove e përsose, ti caktove e gjykove, ti bëre të vdesin dhe ti ngjalle, ti bëre të sëmuren dhe ti shërove, ti fale dhe ti vure në sprovë, ti mbi arshin u lartësove dhe sundimin ti e zotërove. Të lutem vetëm ty, me lutjen e atij që i ka të pafuqishme mjetet dhe që i është ndërprer aftësia e vështrimit në thelbin e çështjeve. Të atij që i është afruar koha e vdekjes dhe shpresa e tij në këtë botë ka rënë fare poshtë. Varfëria e tij e thellë kërkon mëshirën tënde. Hidhërimi i tij është zmadhuar prej teprimeve të tij dhe janë të shumta shkarjet e rrëshqitjet e tij, por pendimin ai e ka bërë me sinqeritet vetëm para teje. Madhëroje dhe dhuro paqe e shpëtim për Muhamedin, vullën e profetëve dhe për familjen e tij të mirë e të pastër. Bëj që unë të kem ndërmjetësimin e Muhamedit, paqja e shpëtimi e Allahut qoftë mbi të e mbi familjen e tij. Dhe mos më privo prej shoqërimit të tij. Me të vërtetë, vetëm ti je më i mëshirshmi i mëshiruesve. O Zoti im, vendos për mua në ditën e mërkurë 4 gjëra. Fuqinë time bëje në bindjen tënde. Aktivitetin tim bëje në adhurimin vetëm për ty. Dëshirën time më të madhe bëje në arritjen e shpërblimit tënd. Dhe përkohshmërinë time forcoje në ato veprime që e bëjnë të detyrueshme për mua dhimbjen e madhe të dënimit tënd. Me të vërtetë, ti je i dhëmshuri për ato që dëshiron.